Një grua e zgjuar nuk ja kërkon as një këtë gjëra një burri. Gjeja më rëndësishme është të ndajmë dashurin dhe respektin për njëri tjetrin dhe gjithë shka tjetër nuk është rëndësishme. Gratë e zgjuara nuk kërkojnë që burrat të ndryshojnë. Ajo nuk dëshiron që burri saj të ndryshoj. Ajo nuk dëshiron që burri saj të ndryshoj punër se të hejqë dorë nga hobi i ti në mënyrë që të kaloj më shumë me të. Një grej inteligente e di sa ajo që bën është pjesë përbërse e personalitetit të ti. Ajo punë, hobi apo misht janë pjesë e pandash me ti, si dhe dashuria për të. Ajo nuk i kërkon ati të i gratë e tjera. Fakti është se me shkujt kanë sy, a sigurisht do të vërej se ka gratë e tjera që janë të bukura, dhe kjo është shumë mirë, përsa kosha i nuk flirton me gratë e tjera. Ajo nuk i kërkon atij të pranojë hobi apo interesat e saj. Gjëja më e rëndësishme për ju të dy është të ndani dashurinë dhe respektin për njëri-tjetrin dhe gjithçka tjetër nuk është e rëndësishme. Nëse gjithmonë keni ndërruar të shkoni në një kërcim me partnerin tuaj, por ai thjesht nuk është i tillë, nuk do thosë të thotë se duhet të hiqni dorë nga kërcimi. Gjithashtu në asnjë mënyrë mos e detyroni atë të bëjë atë që nuk i pëlqen.